Gjykimin. Dy burra mi ka qu. Tri shpile të tërmjan. Qysh t'ka than? Gjokin ma t'i bërq. Në rota ju vi, dhe në vromnit. Dromën rrëth orës 19 e ka marrë një mesaj nga Shaban Murseli. Babajna e Murseli të seli dyshohet se ka përësitur vrasin e bashkëshortit së ti. Mesajë ishte shqetsus. Përshëndetje vëllet, jam Shabani. Sante të tri familjet jemi kërsnu me vrasje. Familja Murseli, Kokala, Plava. Unë e kam pytë, nga kush, a e keni emru policin? Thot, e kam emru rastin. E kam pytur tek policia në Gjakov apo në Prishtin. Dhe prej kujt je kërsnu saksisht. Thot, e kam emru në rastin në policin në Gjakov. Dhe tek dhe jam kërsnuan nga familja Ademi. Unë me njëherë e kam pytur Leonardin, vllajin e Liridonës. Nëse është i vërteti, kam thonë sot më nxes. Kjo ka qenë përgjigje ti. Jo, ne nuk e kemi kërsnuar askënd, ne vetëm dëshirojmë që në rast që na shohin, apo në rast që jemi dikund, ne familjarët mos vinë të na provokojnë e të na afrohen. Sepse, të vrasësh një vajzë të dalësh sikur s'ka ndodhur asgjë është e patolirueshme. E kam thënë që shumë e nevojshme. I kam thënë, a keni pas provokime nga këto familje këto ditë? Thotë, po, Gjakova është e vogël vëlla. Ne e dalmë në qytet merret vesh sidomos ne e marrim vesh fill kur ajo del, kur ai del sikur s'ka ndodhur send. Për neve është provokim. E ne nuk i lejojmë këto provokime. Më njëherë pas kësaj e kam thirrë stacionin e policisë në Gjakovë. Përshëndetje, Shëremet. Shaban Murseli, babaj në imit, për dhe të kom nëjmru bravë në polici një kësënim. Më dhe me verifiku për ka përse, i nuk i kriam në një qiku. Alo, më dhe. Përshëndetje, Shaban, që shje, a i mirë? Ja, a i mirë, dhe. Mos, po të pëngoj të shka? Jo, jo. Okej, të thira për që të pranë që më shkrove, për kërsnimin që më the. Dhe fola me Leonardin, Leonardi më tha që fakti që ju për dini nga për qytete për falë një për rastin, ata për marrin si provokim. Po kur të dalë që qytete që njëre gjallë, unë e kur fës, jem konë ambasadë, për pasaporta, për shqin. Mhm. Për dhe unë e dalë nuk jam. Okej. Okay. Ambasadë, e qysh, a ju ka që u fjalla, qysh e keni marrë kërsnimin? Unë, ka qu. Edhe nuk i ka qu mu, po na i ka qu tri shpive të tërmjanë. Një ajte ta? Po. E ku shkena ta bura, e në gjovë të tja? Jo, së në gjovë ta bo... Ok. Dë vjetë, i ku pas dhe më safera që të dyrë. Po? Edhe ta... Hajdori, baba i Nordit. Po? Ma ti bërç. Qysh t'ka than? Gjokin ma t'i bërq. A. Më muë, jetë gjatë më muë. Në rota ju vi, dhe në vromë nëse... Këta ndohë nuk kanë kallë do. Ka t'ka posh. Në nërdi, ka thonë... Gjakoa që të t'i vogër, në të në konë mësë më në dojtë për bolë. Po. Ka di unë kësën me të sefer kamëllë. Tri familjës jena të kanësë. Të shpia ju ka ardhë. Të shpia, në bërë. Kërkes me rujt pak qëtësi një shkon mirë, të dy paltë. Kësa ku më bonë, shpëtane, jo. Po. Dhe djetë më vronë në shkutë, nuk im ka iki. Situata me së dy familjeve mund të agravohet edhe me tej. Një përgjigje ose një aktaku sa më e shpejt e prokurisë, do t'i ullë të tensionet mes dy familjeve. Unë i kuptaj të dyja familjet, e si të mos familjen e Liridona Ademajt, e cilën këtë javë ka qeni në presion të jashtëzakonshëm. I kuptaj edhe frustrimet që mund t'i keni prej shumë konspiracioneve që kanë dalë në lidhe me motivin. Për e kam një lutje. Jep një kohë drejtsis, besojni sistemi të drejtsis, ashtu si që keni thënë, ullë tensionet, mjafton edhe është të tepër një vdekje që ka ndodhur. Mos të përsëritet tjetra.